Përshëndetje. Shumë. Përshëndetje, Fjodora. Je drejt për së drejti në Radio Televizionin Shqiptar, jemi në emisioni ditë pas dite, kënaqësi të të kemi si fitues në radhë të parë, po edhe si një prej analistëve të qatë dhe shumë intens, po themi të këti Big Brotherit të fundit. Faleminderit që më dha mundësinë edhe të bashkohem në këtë bisedë interesante. Folëm, nuk e di se di, besoj që ndoshta nuk ne kem patur mundësi të na ndjekësh këtu me Anajdin në lidhje me zhvillimet e djeshme, me kontratën e firmosur tashmë nga Luizi brenda dhomës së rrëfimit, me faktin që GoFundMe mund të jetë një nga arsyet që e shtyu Top Channel të bëjë një kontratë me shpejtësi. Ti e si e shikon në këtë pikë të lojës, ke qenë një nga mbështetësit kryesor të Luizit që prej ditës së parë të tij, si lojtar, si karakter, sigurisht në çdo aspekt e ke mbështetur. Sigurisht po. Po pra. Shiko, unë kam një ide time që është një përplasje interesash ekonomike ku është zhvilluar në shumë fronte, për një periudhë caktuar Top Channel nuk priste që, do të them, mendoj Luisi të tej kalonte për masat e thjesht lojës. Kjo u bë, kjo loj mori për marsa gjigande, fal edhe ati live-it famshëm që të gjithë ne bëjmë pjesë, dhe një moment caktuar interesat ekonomike filluan të kenë përparësi mbi lojën, mbi individin, mbi Luizin, mbi gjithçka. Tani për këtë pjesën që besoj një pjesë e shqiptarëve di, lufta filloi ku diun me këto pjetë energjetike, ishte lup sponsorash, dikush doli, dikush hyri. Normalisht, ai ishte një aset ekonomik që prodhon të ardhura, gjeneron të ardhura. Na njëra në familja, shoqja e tij jashtë, familja, dashamirësit, luftonin që ky njeri të mos i dorëzonte të drejtat e tij, dhe edhe ideja GoFundMe ishte një ide kreative e gjetur nga familja që në interesin më të mirë të tij të grumbullonte të ardhura që këto të ardhura pastaj të mos përdoreshin nga televizioni si një burim shtesë të ardhura që në cilën nuk bëhej transparencë, nuk ishin transparencë as ky TikTok-u virtual që u shpik nga Top Channel në këtë rast. Dhe mendoj që familja bëri gjën e dur, pavarësisht se familja është shumë e vogël përpara një giganti mediatik si Top Channel. E qartë. Po mirë.